Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, mirë se keni ardhur edhe për sonte në publikisht. Pa humbur asnjë ditë kohë, Ilir Meta deklaron se rikthehet në politik pasi mbyll mandatin presidencial, edhe pse në vende me standard të konsoliduar, posti i presidentit konsiderohet kulmi i ambicies politike tek ne, duke se diçka e tillë nuk merret a priori për bazë, nisur edhe nga mënyra se si politika servir veten. Pasi mandati plot përplasje dhe kundërvënje me majorancën qeverise, edhe pas një qertulli institucional në cilin palët reciproke hyn gjatë këtyre 5 viteve, Meta ka zgjedhur të rikthehet me objektivin kryesor rrëzimin e qeverisjes së Edi Ramës. Ndërkohë, në 5 vitet e mandatit të tij presidencial, ai përjetoi tradhtin, siç është shprehur, shkeljen e fjalës, surprizat jo pozitive, madje edhe vetë tranzicionin e pambyllur gjatë këtyre viteve. Por si është kthyer Ilir Meta, do të jetë ai një politikan i vjesë së para apo do t'i bashkohet Berishës për të formuar një tandem anti-Ram? Do të qëndrojë për të rivitalizuar LSI-n apo do të jetë në kryesimin e frontit anti-qeveri pa dallime partiake? A ja vlen të ketë seriozitet, hipoteza sa i mund të drejtoj edhe Partinë Demokratike. Do të flasim për këto, por edhe shumë argumentet të tjera, paka shumë se si është mbyllur i gjithë ky sezon, sonte në publikisht me një panel opinionistës të mirë njohur, të cilët kam knesin ti prezentoj tani, zotin Preç Zogaj, mirë mbrëma, falim deri që jenë me mua në studio, zotin Entona Bileka, mirë mbrëma, falim deri që jenë me mua në studio, zotin Platorin Nesturi, mirë mbrëma, falim deri, edhe zotin Aleksandr Qipa, mirë mbrëma, Qipa, falim deri që jenë me mua në studio. Zotë Zogaj, rikthimi i Metës në politik është lajmi mirë apo i keq për opozitën në tërsi? Është lajmi keq për politikën shqiptare, pa dyshim. Unë nuk e di ç'do ndodhi tamam, sepse tani këto ditë si më merret vesh se çfarë është rikthimi i Ilir Metës në politik. Nëse është rikthim për të marrë LSI-n, është pak a shumë, është vërtetimi i një gjëje që në fakt e dinë gjithë, vetëm thjesht vërtetohet në mënyrë shumë të dukshme që është një parti familjare. Një nga partitë e shumta familjare që përcjellin tranzicionin në Shqipëri dhe kanë krijuar pak a shumë këtë Shqipëri që kemi sot, me gjithë të problematikë që diskutojmë. Sidoqoftë është e drejta kujdo të bëjë atë që donë, demokraci, dhe mund nuk më intereson shumë se ç'a do bëjë Ilir Meta, ku do shkojë Ilir Meta, çfarë partie do kryesojë Ilir Meta, etjere, etjere, por konsideroj një ofendim për institucionin e presidentit Republikës, që pasi ushtrojnë këtë post, që është posti më i lartë në hierarkinë e institucioneve të vendit, është posti më i lartë që ka vendi, kthehen përsëri për të marrë funksione që në raport me solemnitetin që ka posti presidentit, janë banalitete, janë funksione banale. Nuk është i pari Ilir Meta, e ka bërë rrugë, më të themi Shqipëria, e filloi Sali Berisha, e cili nga president, u kthye prapë kryetar partije, pastaj në disa vite në opozitë, e ka bërë një njërë tjetër dhe Bamir Topi, e cili nga president themeloi partijë, e kanë bërë dhe tjerë, se s'po përmend emrin, bile mund të themi që vetëm dy nuk e kanë bërë, tamam, Alfred Mojsiu, i cili nuk kishte parti dhe ishte edhe pak i vjetër, nuk e di nëse do ta bënte, po ka këtë rrethant që, si thosh, e bën si një gjë të pamundur që ai të kthehet në një parti politike, dhe deri diku edhe Recep Mejdani, edhe ai nuk ka pas një tundim, si më për të kthyer në këtë politikën e vogël që e prodhon postin e presidentit. Dhe kjo ka arsyet e vetat, dhe para këtu posti i presidentit konsiderohet si një post për sport, për të kaluar radhën. Posti vërtet këtu konsiderohet kryetarëllegu i partisë, ministri, kryeministri. Dhe kjo kuptohet sepse e shpjegon shumë mirë korrupsioni në sistem, korrupsioni shumë vjeçar në sistem. Pra kjo është shija që le. Kur do ndodhë që në Shqipëri, posti i presidentit mos jepet për qokë, posti i presidentit mos merët për të kalur radhë, për të prit, ose për të ndalur, për të pushim, një stacion për të këthy prapë atje ku levrin tendrat, paratë, tjere, tjere. Posti, prandaj Shqipëri është shuku është. Posti i presidentit ka një specifik, është i pazëvendësueshëm. Nuk e ka krijuar akoma Shqipëria postin e presidentit. E kanë banalizuar dhe poshtruar.
postin e presidentit, pavarësisht se kanë qenë atje president, nuk ka arritur Shqipëria të krijojë postin e presidentit i cili i referohet shoqëria pa dallim, është një post përbashkues, edhe kur mban qendrimet një anshme. Pra ka talentin për të qenë përbashkues edhe kur mban qendrimet një anshme. Është hipoteka e vlerave të shejta kontare. Nuk i banalizon duke mush me teneqe kujt i bjerë rruga e me atë institucionin e nderimit. E qartë. Gjitha këto, si me thëmë, lidhen me atë që nuk ka një vlerësim serios për këte post, dhe prandaj, basi e mbarojmë, këthejmë edhe njëherë aty ku e nisëm. Kështu që unë konsideroj një lajmë të rëndom, e konsideroj një ofendim për vetë karrigen e kreut shtetit, nëse kthehet kështu si që po thuhet, sepse unë të ashtë nuk mund të, se Ilir Meta është dhe i pa parashikushëm pak. Thoti gjë, për një gjëtë, nuk di se si do kthehet. Në shojmë shtatorin. Meta është këthyrë të ashtë, po unë do thëja që jam dhe akord në preshin në shumis në gjërave. Për është faktit që Recep Bejdani tentoj të kthehet në kryet Parti Socialiste në 2005, po nuk e arriti. Po, rova, dhe i vetmi që është që mbeti pa, që e pa postën e presidentit si një mundësi për të qenë mbi palët, për të qenë ai i urti kur palët zihen me një tjetrin, për të qenë jashtë dhe për të ndërhyrë me besim, me besueshmëri në një konflikt, ishte Alfred Meshiu. Dhe për të Alfred Meshiu, duhet t'ia njohim si merit, është i vetmi që nuk ka pasur një ambicie për te i kësaj. Dhe pasi u largua, vazhdon të ruaj pozicione honorifike dhe të ruaj një rol shumë të rëndësishëm, aq sa mundet të ruaj ai si ish president për në marrëdhënien e Shqipërisë me kryesisht me ndërkombëtarët. Kështu që është shumë e rëndësishme kjo, që ne të krijojmë institucionin presidenti sot preshi, të kemi një person që vjen në presidencë me idenë që ky do të jetë tashmë jashtë pa asnjë interesi politik, për të parë çdo ngjarje politike në funksion të kombit, jo në funksion të karrierës të ardhshme, jo në funksion të partisë të ardhshme, dhe kështu mund të bëhet dhe i besueshëm dhe ne mund të kemi edhe një gjykim që na mungon, që është një gjykim i pavarur në politikë. Prandaj është krijuar ky gjykim i presidentit. Kështu që rikthimi i Ilir Metës në këtë kuptim, që ishte i paralajmëruar, tregoi se ajo që ai bëri në 5 vjet nuk ishte vetëm lufta për kushtetutën, jo, ishte protagonizmi i kërkuar që ai kur të rikthehej në politik me një atu më shumë, me një histori më shumë, si me rolin e ish kreut shtetit që bëri betejët më dha me kryeministrin. Dhe në këtë gjatësaj beteje, ai kishte një agent partijake të cilën tani po ushtron praktikisht. Ai bëri dot rolin e presidentit, të paktën Meta ka theksuar gjatë gjithë kohës për qenë mbi palët. A arriti të ishte ndonjëherë vërtet mbi palët apo luajti vetëm këtë? Ai nuk arriti të ishte mbi palët, dhe ne dimë të që ai sa arriti të ishte. Vetë Rama kur e votoi, tha që ky është president më i mirë i opozitës. Dhe fjala i doli, praktikisht. Por në kushtet kur majoranca po merrte gjithçka, sidomos pas 2019-s kur u dorëzuan mandatet që zoti Meta qenë tradhti nga opozita. Ai mbeti i vetmi institucion që mund ta kontrollonte sadopak qeverisjen dhe bëri dhe kaloi në një sjellje pothuajse ekstreme për të mbrojtur, për të bërë pengesë për qeverisjen. Ajo që pretendon të ishte, dhe ajo që pam në të ka i pam, që duhe qënë se edhe kushtetuta ishte e kërcenuar. Dhe ndryshime kushtetuse të pa të në favor të një pale, të pa pranushme, si ndryshime dhe shkurt 2020. Me parlamentin pas lënjes mandatet. U bën, ne shikonim të Ilir Meta me qëndrimet e ti sa do të njanshme, shikonim një mundësi që të ndalej revanshi i majorancës në e kushtetutës. Por, tani që a i rikthehet në politik, ne po shohim që kjo a ishte një agent për të mbrojtur kushtetutën, apo ishte një agent për të rikryuar Ilir Metën që kur të kthehej në politik të kishte një atom shumë. Duke sigurisht më shumë më e vërtetë e dyta se e para. Qipa? Po, mendoj që për gjatë mandatit presidencial, Metës i mungoi racionalizmi i presidentit. I mungoj ftohtësia dhe maturia e jo të dalurit mbi palët, sepse në një lloj pikpamje mungonin palët në balancën e tyre në skenën politike, por më së pari për të mos qenë një konsumator i politikës së ditës,
për shkak se duhet ta pegonte kostumi presidencial. Në fakt ai është profili këtë gjë dhe mori përsipër një rol, ashtu si kundër e tha zoti Abilekaj, mori përsipër të më shumëti të demonstronte rolin e një vektori opozitar sesa të një autoriteti kushtetues. Është kjo arsyeja pse shumica në mënyrë të ripërsëritur kërkoi shkarkimin e Medës dhe nisi një procedurë të gjatë për shkarkimin e tij si president. Në fakt, do të ishte klasike koncepti që kishte zoti Zogaj për ta konsideruar postin e presidentit majën e karrierës politike për çdo politik bërës. Fatkeqësisht, kjo e ka humbur këtë vlefshmëri në Shqipëri. Por jo vetëm në Shqipëri, ka dhe vende tjera që e kanë humbur. Se dhe Greqia në 2-3 mandate të fundit pothuajse nuk është se i ka pasur politikan që e kanë ndërprerë karrierën aty dhe edhe kanë ardhur jo të gjithë prej politikës. Por në rast i zoti Metës, i Meta bën një përjashtim, sepse ai e konsumoi kohën e politik bërjes, ai si kundër dhe zoti Berisha, ne duhet ta themi pa e ku i vok në sytë publikut. Koha e tri generatave, e tri dekadave, për një vënd dhe një shoqëri që zvaritet në për tranzicion, duhet konsiderohet e konsumuar, sa doj javë, sa doj talentuar dhe jetë. Madje, kundërshtari më potencial i këty modelit të politik bërësit edhe të politikanit është dialektika e shoqërisë. Këtu, përplasja më e madhe me cilën ndodhet sot për ballë shoqëria shqiptare, është status quo-ja. Dhe këtë duhet ta themi që në fillim, mos themi që dhe. Po, në emër të status quo-s, ata kërkojnë dhe mbajnë infrastrukturën të ngritur, edhe kur konsumojnë një mandat presidencial për të rikthyer në krye të një partie apo në krye të opozitës, për të rrëzuar një qeveri që është në fuqi apo për të shfaqur si kandidat për kryeministër apo atje. Pra, kjo është skema e mbajtur në fuqi. Është një skemë e konsumuar, e lodhur nga ripërdorimi dhe nga keqpërdorimi. Aspekti tjetër mendoj unë që ka të bëjë përsëri me këtë është që sot ky grupi që është protagonist i status quo-s në jetën politike dhe në skenën politike të Shqipërisë, në fakt duket sikur janë komplementar me njëri tjetrin. Po ta shikosh hol, ne dukemi sikur rikthehemi në një lojë politike të cilën e kemi njohur, madje e kemi njohur si fragmente të saj edhe në pikun e tranzicionit. Sot jemi para një recidivizmi të pikut të tranzicionit. Çfarë paralajmërojnë për shtatorin? Dy prej protagonistëve të opozitarizmit aktual në vend, zoti Meta dhe zoti Berisha. E para një opozit të fuqishëm, protesta që do të jenë bllokuese, do të mos bindje civile, pra janë stilemat e lodhura gjatë gjithë tranzicionit dhe të keq përdorura në të gjithë. Është e njëjta gjë. Zoti Berisha vetë, edhe pse nuk është i legjitimuar në kuptimin juridik dhe konstitues të fjalës, e ka të para deklaruar aksionin politik të tij në emër të asaj hiseje që e konsideron si të nën komandën politike të vetes. Të njëjtën gjë po paralajmëron si ortakëri politike dhe si aksion, ortakëri për aksion politike dhe zoti Meta. Pra kjo është situata. Nuk është tu, ne kemi të pamundur që të marrim një model të dëshirueshëm sipas modelit të pluripolitikës dhe ta interpretojmë në rrethanat dhe në kushtet e një Shqipërie. Këtu çdo gjë është e destinuar të ripërsëritet dhe secili të mbetet determinant dhe askush të mos jetë në vendin e vet, siç thotë zakonisht përreçin analiza. Atëherë, domthonë rikthimi i zotit Meta nuk është fare i papritur, është i paralajmëruar kjo dihet. Por ajo që mua më shqetëson është ky fakt tjetër, do më thënë që është shëmbull i ripërsëritur që tashmë ne nuk jemi një vend i cili evoluon dhe ndërpritet evolucioni i jetës politike, por ky është një vend i cili vetëm riciklon figurat. Dhe ky është shëmbulli më i qartë i mundshëm. Realisht kemi njerëz të cilët ndryshojnë nga i pozicion këtë tjetërin, që riciklon nga një pozicion i cili mund të jetë dikur herë në opozitë, herë kryeministër, herë president e tjerë, pra nuk duhet ta përgjithsojmë vetëm ke figura presidentit, por në një aspekt më të përgjithshëm,
por që bëhet penges. Bëhet penges i evolucionit, i brezave, i kontributeve, i njerëzve që mund t'i japin vendit. Mbetet gjithçka shumë e ngurtësuar, e kalcifikuar. Dhe kjo në vetvete realisht nuk mund të prodhoj as pak besim edhe ke elektorati. Dhe në një farë mënyre duke marrë shkak edhe ke sens i bashkëpunimit, midis kësaj klase politike, pavarësisht shansive të tyre, para që kanë më kollaj të gjenë gjuhën me njëri tjetërin, kjo është një aspekt tjetër i cili realisht ndikon më keq edhe në psikozën qytetare, në atë që këtu nuk ndryshojnë gjërat. Dhe kjo është një problem vërtet shumë i madh. Po çfarë ndodh kur nuk ka evolucion? Ndodh që shndrohet gjithçka në një kënet. Është për ta bërë një lloj paralelizmi si puna ke Akili kur merr vesh vdekjen e Patroklit përpara se të vrasë Hektorin, vret një 100 trojan dhe mbushet Skemedriumi, lumi, aq me shumë kufoma sa që u pengua rjedha. U pengua rjedha dhe që u shndrua një kënet gjithçka. Kështu po shndrohet. Mirë po këta rikthimi këtyre do shtoj akoma viktima të tjera, trupa të tjera, pra karriera të tjera, kontribute të tjera. Dhe kjo në vetvete realisht është një problem shumë i madh i kësaj shoqërie shqiptare. Çfarë shton Meta opozitës? President e morëm një mendim se si ka qenë në këto 5 vite. Është për të parë se çfarë do të shtojë. Nëse do të reaktivizojë një elektorat tradicional të Lusinisë, i cili në fakt është një elektorat nuk është elektorat ideologjik, ai është pragmatik. Dhe nuk e di më do rikthehet tani a sheh mundësin që RSI-ja të vinë pushtet dhe të përfitojnë përsëri. Kështu që është e kot vësh bas për të lloj elektorati. Ky mund të ketë ikur tani, mund të ketë shkuar tek PS-ja, mund të ketë shkuar në një parti tjetër që mund të vinë te PD-ja, që mund të vinë pushtet, mund të jetë ndarë, pra si çumor nga këto parti, kur u pa që RSI-ja rrinte në pushtet kushdo që ikte. Tani është prandar kur shihet se RSI-ja rrin në opozit kushdo që vjen pushtet. Kështu që nuk e di se çfarë do të sjellë Ilir Meta këtu. Problemi është që Ilir Meta ka bërë një 30 vjeçar politik, ka qenë protagonist në të gjitha funksionet. Dhe është e vështirë që njerëzit presin që ky njerëz që ka përgjegjësi po aq sa të gjithë liderët e tjerë 30 vjeçar të tranzicionit, të na sjellë tani një diçka të re dhe të mbreth. Po, do të sjellë më shumë grind luftës opozitare, do i knaq më shumë ata që e urrejnë Edi Ramën, ata që janë luftëtarë që vetë duan që qeveria të rrëzohet edhe pas zgjedhje, por në politik nuk kemi asgjë të re për të se ne dim se sillet me ata në opozitë, e dim se sillet në majorancë, e dim se sillet në opozicion. A do ketë kontribut dhe a do ketë cilësi kjo lloj opozite, se dakord, mund të ngre zërin dhe asgjë, kjo është nuk mund të ketë cilësi një opozitë. E pra, ky është gjithë problemi. E cila ndërtohet mbi urrejtjen edhe mbi dëshirën për të rrëzuar qeverinë me çdo kusht pa kuptuar, pa respektuar procesin. Pas sjellës i drejtë në fund fare pastaj. Ëh, kupton se mund bëhet dhe me zgjedhje. Po çfarë erdhi? Çfarë do të vi? Do të vi një qeveri Meta Berisha. A kemi parë ndonjëherë këtë? Sigurisht që kemi parë. Dhe qeveria më e keqe e Berishës. 2009-2013. Kështu që këtu është problemi. Çfarë narracioni do ketë kjo opozitë? Çfarë do ofrojë njerëzit? Çfarë do thotë? Do vi prapë 2009 në Shqipëri? Ka dilema akoma, ende nuk e kanë, sepse dhe soti Berisha flet për një struktur të re opozitare. Struktur e re me lider të vjetër, që është nonsens, është askush nuk mund të shpresoj. E dyta, problemi i premisës për të ndarë Partia Demokratike është ende në tryezë, nuk është te i kaluar. Nuk e te i kaloi protesta dhe asi protest këtë problem. Dhe kjo është një nga gabimet më të mëdha, që ndoshta dhe ne bjem pre kësaj lloj propagande të protestës, se protestat e eklipson me në atë shohën, por nuk ka brendi në kuptimin zgjidhës të fjales, edhe të përcjellje se gjërave në vëndin e dur, në vëndin që zënë vënd, po të themi me shprejnë. Meta është një politikan i fort për aksione politike, por nuk është quar në një politikan për vizionarizm edhe për projekte. Unë nuk mbaj mend në jetën politike një projekt i cili përjashton në një rrugë.
Por një politikan që mbetet në kujtes për një rrugë, nuk është shumë për të u theksuar kjo. Dhe shumë, Shqipëria ka nevojë ta tejkaloj politikanin e profilit tranzicionist. Dhe këtë duhet arrithemi sot më shumë se kur, sepse alternativat më imponuese që janë në skenën e sotme, janë pikërisht profilet dhe protagonistët e tranzicionit dhe të konfliktualitetit. Janë rikthyer përsëri shën konflikti, duket sikur është në horizont. S'ka alternativë tjetër. Dhe këtu nuk është vetëm e atyre që shfaqin në formën e opozitarizmit. Problemi është se duhet edhe një reagim nga shumica, një reagim ndryshues, sepse akuzat e potencuara për korrupsionin, për deformimin e demokracisë, për deformimin e ligjit, për mos funksionimin e sistemit të ri në eficiencën e pritshmërisë qytetare, se ky është një gjë që duhet ta themi. Qytetarët kanë një pritshmëri të madhe ende për sistemin e ri të drejtësisë. Nuk është aty ku ne e presim, ku e kemi menduar, ku na është premtuar dhe që e kemi pas pritmënin edhe fal kontributit vetëm jo verbal që kanë dhënë dhe japin ndërkombëtarët. Dhe kjo pritmëni është që këtë kthente, dy ekuilibrat munguar në jetën institucionale dhe në jetën e shtetit ligjor. Së pari, pandëshkushmëri, betejën ne nuk e kemi fituar me pandëshkushmërinë, as me të ndëshkuarit e vjetër dhe as me të pandëshkuarit e sotëm. Dhe e dyta që është po ka një rëndësi të barabartë bara ligjit. Ky është në përfundit duket që ky është grotesku më i madh po ta përdorësh këtë si. Shiko, unë mendoj që vjeshta e vitit 2022 nuk do jetë si vjeshtat e tjera. Dhe vetë kompozimi politik, opozita, qeveria, se ne analizojmë sikur çdo gjë do vazhdojë siç ka qenë. Domthonë Meta në opozita, apo jo, se si dihet, Berisha me grupin e vetë, qeveria aty, edhe duket si kur koha propozon të njëjtën përballje. Nuk është kështu. Unë do t'ju them. Dakor, po vjeshta kështu do nisi. Jo. Atëherë po bëjmë analizë. Vjeshta do nis kështu, por nuk do jetë një lloj si vjeshtat e kaluara. Në Shqipëri ka dalë në skenë, po del në skenë fuqishëm dhe do ketë zë në zhvillimet e vendit, një faktor i ri që deri tani ka qenë në embrion, që është drejtësia. Ju duhet shikoni që se të gjithë këta që na habisin me rikthimin, me organizimin, me apelet për njerëzit që i mbështesin, me shpenzime milionash, me retorik, duke përdorë si boshtë retorikës që jemi kundër Ramës, sikur tjerët si janë kundër Ramës, sikur s'ka tjerë që janë pro Ramës këtu. Në gjitha këto janë forcat që po organizohen kundër drejtësisë. Kjo është ngjarja, Lirta. Pra po organizohen fuqishëm për t'i bërë ballë fillimisht dhe minimalisht dhe mundësisht për t'a zhbërë këte. Po t'a shikoni proteste në datët 7 korrik, në atë potpurinë e kërkesave, po themi, që ishin lloj-lloj, domethënë që nga çmimet që janë për ligjura deri tek etj, se gjithçka kishte aty. Një nga pikat që nuk u evidentua shumë ishte zhbërja e reformës drejtësie. Nuk e di a kanë qenë ato njerëz në shesh për më zhbër instrumentin që i çliron nga korrupsioni. Po këtu tash njerëzit shkojnë mas Berihajt, nuk i hyjnë asaj. Pra, ngjarja politike e ardhshme, cila është? Po e përsisë dhe njëherë. Ngjarja është përballja e establishmentit, përballja e karuselit, përballja e grupit, e Berishës, e Metës dhe e Ramës me drejtësinë, e të treve. Kjo do të jetë ngjarja që do përcaktoj zhvillimet e ardhshme në Shqipëri. Këta nuk kanë në një problem as me Ramën dhe as Ramën me këta, si pas bindes time. Këto kanë vetëm problemin që të mbijetojnë nda një stuhije që po ngrihet dhe që ka për bashkautorësi, ka bashkautor Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Duhet ju them një gjë, sepse ka një investim të madhë në rrafshin propagandistik, mediatik, për të treguar një drejtësi të dështuar. Dhe kjo intereson, kjo është një retorik që intereson pikërisht këte që
çdo gjë do rri siç ka qenë, zëbile do kthehet siç ka qenë. Nuk është kështu. Nuk është kështu. Pavarësisht se spaku, drejtësia e re janë akoma larg pritshmërive, ka pas vonesa, të cilat shpjegohen më shumë se sa me vonesat mrena korporatës së drejtësisë, shpjegohen me thellësinë e skeqës që është projektuar të luftojë këtë drejtësi, nuk është perceptuar kaq që s'ka qenë pritshme këto rezultate. Kaq e thellë dhe keq në Shqipëri, por ajo tani po tregon se po del në dritë e vërtetë e gjërave. Pra në përballje me drejtësinë del pa thellësia e skeqës, e korrupsionit, e pandeshkushmërisë, si tha Sandri, e uzurpimit të pushteteve, e njësimit pushteteve, duke shkelur një princip të shenjtë që e identifikon demokraci në raport me sistemet e tjera, që është ndarja demokratike e pushteteve, pushtetet pavarura. Në kjo është momenti i ri. Kështu që mos shqetësohet njëri shumë nga retorika që dëgjojmë, protestat do jenë më paqësorë së kur. Ja po e bëjmë këtë profeci, sepse pse do jenë? Do ta them sepse. Këta që paralajmërojnë që do... Mos bindjen civile. Këta do jenë më paqësorë se e din që nuk mendohet dy herë faktori ndërkombëtar, si që është mendu kur i bënte Basha dhe basi shkonin atje dhe i caktonin vijën e kuqe, i thonë këtu është, kalove këtu, i organizatë dhunshme që është para dhoma e një organizatë terroriste, se Shqipëria është vendi NATO-s, nuk është Sri Lanka që thonë këta, kuptonë, është një shtetë mishmash. Për këta që do kemë idejnë që me e marrë me dhunë, kuptonë, me alibin që Qeveria Rama e ka mbu shkupën, po kjo është e vërtet, po e ka mbu shkupën për drejtsinë, jo për këta që e kanë mbu shkupën para Ramës. Shë që nuk do guxojnë të prinë, ose të urdhrojnë turmat për dhunë, për të marrë gjoja pushtetin me dhunë, sepse e din që fari pretë. Shë që do të ambajnë në këte nivel të retorikës, kusht të shkojë mrapa të shkojë, dar nga darë du kuptojnë gjithë se unë prandaj jam i çuditur dhe kemi folë dhe në këtë studio, me ishin dhe deputet partiz demokratike zyrtare, a i dhe aty që do shbëjmë reformën në drejtësi, edhe ju thëmë, po ti, jo po unë po shkoj për çmime, po të pritë se nuk ndahen ato, po hyrën varkë aty, je për gjitha, nuk është, o për gjitha, për asnjë, apo jo, në protest, nuk ka që unë po shkoj vetëm për këte pikë. Ajo është paketë. Në të sjellë në pushtet, atë që drejton protestën, do i zbatojë gjitha pikat i premton. E kapitalizon ai që drejton. Berisha në rastin e tij. Ai që drejton. Jo, jo, ai që kapitalizon. E ka objektiv kryesor. Do zhbëj reformën. Kapitalizimi i protestës e bën vetëm një njeri, që është Berisha. Por prejt janë të ndryshëm. Dhe njerëzit do ta kuptojnë këtë, mos kujto se do ta kuptojnë duke ecë rrugës, se ti nuk mund të shkosh gjoja për t'i bërë protestë, t'i dile, bëj protestë dhe Ramës në tjetër kanë, thirë nesër ti një protestë, mos t'jenë 15.000 veta, që t'jenë 5.000 veta, që problem ka, bëj ti protestën tane. Po ti të shkosh në protestë dhe të kërkosh atë që të përcakton si forës politike që e në favor të reformës në drejtësi. Tu është dalimi, që ti ke shumë të shenjë të reformë që është bërë. E kam dhe s'ka asë një... Kjo reformë s'ka të reguar në ndonjë arsye për qënë e shenjë. Jo e shenjë. Kjo është reforme dështuar? Jo, jo. Që ka sjellë rezultate të dështuara? S'ka asnjë rezultat s'ka. Ja, po t'ja vetëm i shembull. S'kemi në një gjë këtu, pse u shbë reforma drejtësi u bë jo. Kjo është një drejtësi që e ka kapur Edi Rama. Jo, do të t'ja. Dhe po zbën që të bëjë drejtësi Edi Ramës. E kanë kuptuar. Sa thjesht. Nuk është, e kanë kuptuar. Kjo është se thjesht e zuar, që thuash, po ta themi gjë që e gjithë elita politike këtu është shumë e lumtur ta kapë Edi Rama. Edi Rama s'ka nevojë me e kap, se të kapur e ka. Drejtësia në Shqipëri, miku im, lind e kapur në traditën tonë, bashkë me rotacionin. Po. Kuptimi i kapjes drejtësisë në Shqipëri nuk është se preqi ja ndërsen Eltonit ose Sandrit. Kuptimi që të bëjmë analizë thellë,
kuptimi i kapës ndërsie është që ajo të mos funksionojë në sferat e larta. Në më thonë të mos guxojë me shkenë në sferat e larta. Nga kjo pikpamje, deri para pak kosh, jam dakord me ty, edhe Rama e kishte kapur. Se kjo s'ka vepru. Ka disa ngjarje, në, po shkputet, dar nga darë dhe nga ndikimi Ramës, ke tre zyrtarë me pranga nga mazhoranca. Nuk do të rrim shtrem flasim drejt. Ja, kjo është arsye, to janë ato, prit, to janë justifikime të drejtësisë, po ja, nuk ka zyrtarë këtë që është kapur nga mazhoranca. Ne po të referojmë të kaluarën, kemi pas hetime ministrash, po jo pranga, jo dënime. Pra këto janë shenja, janë shenja që dhe do të thellojmë këto. Ja, jemi së shohim këto, një sekondë ta shpjegoj pse. Ne çka kishim? Kishim drejtësi vulnerabël. Që ka drejt përgjithësisht e kapur nga çdo mazhorancë. Sa po ndrojë mazhoranca, kjo drejtësi vulnerabël. Mjafton të kishte licencën për të rënë në qafë të gjithë shqiptarëve dhe nuk do të bindën qafë politikanëve. A që ishte marrëveshje. Dhe kjo ishte një marrëveshje e bërë para me kriminalitet. Që ata do i bënin qafë gjithë shqiptarëve dhe jo politikanëve. Çfarë bëri Rama? Nuk ka rënë. Rama bëri këtë. Që kjo drejtësi vulnerabël, që shërbente të gjithë klasës politike, duhet të ndrojë, të mos shërbente më pjesës tjetër për të shërbente. Atë shërbente vetëm një pak. Këtu është problemi. Dhe këtu ka keq, sepse kuptoi që në këtë reform, po them, e quajmë reform, pas rezultati ishte që ai paska pas dhe një partner. Dhe këta partnerët pas kanë influencë te kjo drejtësia. Dhe ky është problemi Ramës sot, i vetmi problem marrë, që nuk e ka më ortak Berishën dhe Metën të drejtësia, po ka ortak disa që si këtë ondo të vetëm ka një disa që nuk marrin tender në Shqipëri. Po kjo është gabim. Dhe kanë ata influencë. Por Altone ke gabim. Por janë shqetësuar se nuk po e kapin ti. Kjo është drejtësi që Rama e kushton, po jo. Që se ka më ja. Ja, po 100 çështje penale se të shohim. Po ti ke parë çështje të zgjedhje. Mirë, ti ke parë 5 çështje në Elbasan. Shikoj. Po ne kemi parë 1000 paditë që janë bërë për zgjedhjet dhe asnjëra nuk është mbaruar. Ne duke fol për tendencën, jo pse flasim, pse themi ne që u arrestuan dy ish ministër, një ish ministër dhe një ish sekretar i përgjithshëm për çështjen e sanatorëve është vendi i drejtësisë. Pse? Dhe ministri i mbrojtjes. Në pse bënë ishte një çështje e filluar nga drejtësia e vjetër, nga drejtësia. Jo, e lan ato edhe me shumë. Nuk e lan ato, jo, vazhdoi çështja. Ai bile shkoi me pjesën për të. U shkri prokuroria dhe u transferua çështja. Çështja ishte u trashëguar çështja. Nuk e lan. Ai është një çështje trashëguar. Shikojmë faktin. Kështu që nuk ishte dhe vetëm ka akuza bile është më e vogël. Ti mendon që nuk do ketë veprimi drejtësi. Unë mendoj që do të jemi në studio. Na thret lirta ndoshta, a do vazhdosh emisionin? Periudhën e vakancave me ita të diat. Do ta kalojmë reklamat edhe më një herë fjalën tek ju. Jemi rikthyer në studion pjesën e dytë të këtij emisioni, çipa për reformën drejtësi. Kjo puna e pritshmërisë ndaj efektivitetit të sistemit të ri të drejtësisë, në fakt, ha diskutim. Diskutimi i parë lidhet me të zgjatjen kohore të vakancave që kishte sistemi i ndryshuar, që ende vazhdojnë. Ju e vutë re në mbledhjen e fundit të Komisionit Parlamentar të Ligjeve, kishte debat ende për sistemin, diskutim brenda shumicës, jo më debat në raport me brenda shumicës, për KLG-n dhe për mënyrën e funksionimit të sistemit. Dhe kjo nuk është një çështje e kapjes. Kjo është një çështje e vakancave që kur ke vakanca nuk mund të kesh efektivitet. Është normal. Sigurisht, s'ka funksionuar. Do të plotësuar vendet e tjera. E dyta, ne nuk kemi provuar një gjë në raport me se dhe duhet ta themi këtë gjë. Sepse unë shoh dhe këtë besoj e konstatojnë më shumë ti reporterët edhe gazetarët e investigimit, që ka ende nuk është vënë në eficiencë pavarësia e prokurorëve. Pavarësia e prokurorëve është e legjitimuar me ligj, është status sot, nuk ka qenë kështu. Një prokuror në Durrës mund nis një çështje në Tiranë për një autoritet, kushdo qoftë ai, pavarësinë e na duket e pamundur të ndodhi. Po ndodh kjo gjë. Dhe do ndodhi kjo me magistratët e ri që nuk janë me konfliktin e interesit. Po pra, po pikërisht pra, do të ndodhi kjo me magistratët e ri, të cilët nuk e kanë njohur atë falangat e sistemit të vjetër. Janë të futur rishtazi. Ka vend për ta zhbër reformën drejtësi, sikurse kjo që thot, nëse opozita e ka hedhur si opsion verbal fillimisht në protestë dhe ndjekja e rrugës populiste është e rrezikshme në Shqipëri,
sepse populizmi ka qenë një vrasës i institucionalizmit shqiptar në tranzicion, në mënyrë të ripërsëritur. Ka diçka që duhet kujtojmë, domethënë, gjithmonë fillimisht fillon me atë që o është e kapur, o është themi e dështuar. Dhe ky është momenti i parë për të zhvlerësuar diçka që po ngrihet. Dhe këto janë tezat vjetra, domethënë, sepse dihet që ka kompartimente të gjithë pjesës politike, si nga majorancët dhe nga opozitat, që për këtë hall po bashkëpunojnë me njëra tjetrën. Dhe ky është tashmë është diçka që dihet. Por problemi është se ku po shkohet. Dhe mënyra e re dhe forma e re, themi strategjia e re e këtyre këtij lloj bashkëpunimi që është edhe i trembur nga kjo lloj drejtësie, tashmë është në një aspekt tjetër, që këtu e keqja ka hyrë aq shumë dhe është molepsur në gjithë strukturën e vetë, gjithë shtetit shqiptar, sa që është e pamundur domethënë që të bësh drejtësi. Dhe ky është elementi tjetër pikërisht për të thënë që mund të bëhen disa shëmbuj, por që kjo nuk mund të hyjet në thellësi. Unë nuk mendoj që realisht nëse ka një vullnet dhe një lloj përgjegjësie dhe të pjesës së drejtësisë së re, kjo mund të kaloj, sepse politika mund ka agjendën e vet. Por ata duhet të kenë agjendën e tyre. Realisht unë di që një pjesë e këtyre që janë qoftë prokurorët Spakut apo diku tjetër, e kanë marrë nga një kartel të verdh. E kanë marrë një kartel të verdh sepse realisht turistnia e përdorur nga politika shqiptare ka qenë shumë e fortë dhe një pjesë e tyre dhe janë pakur dhe janë tërhequr. Dhe kjo realisht ka bërë që paktën nga ata që kanë financuar dhe mbështetur këtë reformë, ty kanë nxjerr këtë kartel të verdh. Por që mendohet që shtatori do të ketë një start të ri dhe produkte të reja të kësaj pune. Sepse realisht punë nuk ka. Çështja është se çfarë do ndodhë më tej. Pra, problemi është që thjesht do bëjmë drejtësi apo dhe do ristrukturojmë shtetin. Mund të jetë vështirë elemente... vetëm jo, një pyetje për këtë. Se shtatori është një periudhë e nxehtësisë para elektorale. Dhe politika jonë sa herë ka pas fushata, po, e ka frenuar dhe e ka aneksuar pushtetin tjetër, pushtetet e tjera, përfshirë drejtësinë. Shikoj Sander që pikërisht politika sa herë që ka hallë vetë, fillon dhe del me deklarata, duke bërë dhe denoncime ndaj njëri tjetrit, vetes. Po me gjysën vërtetë, gjithmonë. Dhe kjo është një mënyrë për të bërë dhe trysni ndaj drejtësisë. Dhe prandaj e thash këtë gjë që një pjesë prej tyre ja kanë nxjerr drejtësi kjo mos e frenon, se ka dëshmuar. Pikërisht pra. Dhe këto janë element tjerë. Çështja e fushatës, tani, kjo është një agjend tjetër. Vërtet që në shtator e tutje, do të kemi tjetër temi kolorit të ngjarjeve, pra nuk do të jetë një vjesë e zakonshme, dhe mendoj që realisht në funksion edhe të zgjedhjeve vendore që do të jenë vitin ardhshëm, do të kemi një lloj trisnie të shtuar, madje loja protestave në mos jetë aq e qetë sa thot presi, por pikërisht për hir të agjendës për të bërë tonifikuar opozitën, e cila ka qenë shumë e përçarë, të me anë të aksionit politik, protestave këtyre tjera, t'jave një lloj vizioni tjetër. Dhe këtu unë e shikoj një lloj bashkëpunimi edhe të LSI-s edhe të partisë Berishës, sepse ende nuk ka përfunduar procesi. E ka paralajmëruar. Por e them nga ana tjetër që ky lloj bashkëpunimi me LSI-n unë e shikoj të realizushëm deri në zgjedhjet vendore. Deri në zgjedhjet vendore, sepse duke ditur potencialin dhe pushtetin që ka grumbulluar dhe majoranca për ta luftuar dhe për të marrë një rezultat sa më të mundshëm pozitiv, kjo opozit, atëre është detyruar të bashkoj forcat dhe të ndajnë dhe zonat, dhe të bashkëpunojnë dhe më ndryshe për maksimalizuar votat. Por më tutje, unë e shikoj komplet tjetër, sepse vetëve si jam mua duket që ka një lloj devijimi nga ajo që ka qenë qendër e majtë. Dhe tashmë kemi të bëjmë me një LSI e cila realisht ka vajtur
ke i njëti elektorat i cili tashmë është edhe pjesë edhe, edhe PD-ja në vetë vete. Shqy që kjo nesë pas një do cili pa dyshim edhe një rivalitet dhe jo, jo këto relata ka që pozitive edhe dhe të mla. E ka paralajmëruar Partia Demokratike ose Berisha, të pak të Berisha një loj agresivitetin nga shtetori duke përmëndur jo thjesht Ramën, po edhe Erion Veliaj ka që një nga përmëndurit në, në protestën e shtatë korik. Berisha ka thënë që Rama është armiku i tij, që është e para. E dyta ka thënë që kur të themi ne do ikësh, duhet t'ja mbathësh. Duhet t'ja mbathësh. Dhe besoje ka paralajmëruar dhe që Edi Rama nuk ikën me zgjedhje. Pra, kjo, në gjithë kjo gjuhë e Berishës, që është përdorur gjatë këtyre kohëve, besoje që paralajmëron një mundësi që protestat të përshkallëzohen dhe të kalojnë edhe në mosbindje civile. Dhe i tani Berisha ka mohuar që do të ketë dhunë protestat dhunshme, por me nërmjën mosbindje civile, rezistencës, mund të detyroj Ramën largohet, dhe që duket pak e vështirë, se Rama nuk është nga ta që largohet. Ne kemi për herë të parë, kemi një... Jo, se kemi për herë të parë, të fakt, por që është Berisha me Ramën, kanë treguar që nuk, asnjëri prej tyre nuk të rriqet. Ne jemi, kemi qëndruar 3 vjetë pa marë statusën e vendit kandidat për Bashkimin Evropian, vetëm për kryetarën e qarkut, e këshillit qarkut Fierit, nëse e kujtohet. Sepse asnjëri nga parët nuk të rriqej për një gjë kaq të vogël në këmbim të një gjë më të madhe, që ishte shumë e madhe për Shqipërinë. Kështu që këta dy në kokëforcimin e tyre nuk të rriqej, nuk e njohin tolerancën dhe lëshimin për kundërshtarin. Kështu që sigurisht do të ketë konflikt, sigurisht do të jetë politikë konfliktuale, por duhet kemi parasysh që kriza ekonomike nga shtatori dhe gjatë dimrit do përshkallëzohet gjithashtu. Dhe kjo mund sjellë vetëm pak kënaqësi, por është një sfidë jo vetëm për majorancën, por është për qeverinë që duhet ta menaxhojë situatën, por është edhe për opozitën. Sepse njerëzit vërtet do të jenë pak kënaqur, por do e shohin opozitën si mundësinë e tyre, si shpresën e tyre për ta ndryshuar situatën. Apo do ikin, do largohen, ose do kërkojnë mjetet tjera. Kështu që kriza ekonomike duhet një faktor shumë rëndësishëm në këtë gjë që presim të ndodhë. Ajo që është e sigurt është që kemi dy lider opozite, të cilët përveç se do bashkëpunojnë, më shumë do konkurrojnë me njëri tjetrin. Njëri prej cilëve është jashtë parlamentit dhe duhet bëjë një veprimtari shumë të fortë jashtë parlamentit që të kompensojë mungesën në parlament. Dhe kemi paralajmëruar një qendresë nëpërmjet protestave. Pra, po ta shohësh në letër, duket sikur Shqipëria do të fillojë sezonin e ri politik me përplasje të mëdha mes opozitës dhe qeverisë, me bllokim të sheshit në çdo javë të paktën, deri në rrëzimin e Ramës. Po ta shohësh në letër. Por është dhe kriza ekonomike, thash, që shumë e rëndësishme dhe kjo duhet parë pastaj se sa do ndikojë. Dhe a na intereson që në këtë krizë ekonomike të ketë një kaos të tillë? Çfarë do na sjellë rrëzimi i qeverisë në këtë mënyrë? Këto janë gjëra për të parë, pastaj nga alternativat e opozitës edhe nga sjellja e majorancës. Kishte të drejtë Basha kur i cilësoi si këndet e tre këndshit të Bermudes tre u plotësua tre këndshit. Buri kishte në problemin më të madh që ka krijuar Shqipëria të 30 vjetë, e identifikoi. Nuk ishte i pari, por duke pas e duke qene i kryetari Partisë Demokratike i dha zë. Ky është një teatr politik, një elite politike solidare që bën teatrin e demokracisë. Dhe me kundështojnë, konkurojnë dhe me kësit ndryshën, por qeverisë një lojë. Mbrojnë njëri tjetrin për mes drejtësisë, nuk kanë leju, kanë vendosur pa ndëshkushmëri në sistem, së bashku, e kanë ndaluar drejtësinë që të shkelë në sferët e larta, është atentati më i madh që i kanë bërë shtetit së drejtës për rrjedhim demokracisë dhe mirëqenies qytetarëve. E vetmja ofertë që kanë tani, për te retorikës që riciklon të njëjtat fraza, është janë lokmat e pushtetit për ata që i ndjekin. Domethënë, kjo është oferta më, si më thënë, josh, si më mobilizu, se që do kemi prapë, si më thënë, do kemi prapë ato që kishim. Kjo nuk do ndodhë. E them me bindin, unë kam qenë optimist gjithmonë, e kam folën me këtë gjuhë edhe për para, po tani ka një gjë tjetër, dhe këtu duhet të nënvizoj për sëri. Rama
do përballet me qeveria e Ramës, do përballet me thellimin e hetimeve dhe me arrestime të reja për super skandalin e inceneratorve. Pozitat e ti do dopsohen, sepse nuk ka asnjë mundësi të mos godas drejtësia edhe më lartë. Po kur të bëhen 5 nga majoranca, që është një ngjarje në historinë tonë, jo e madhe kështu, por në raport me atë që kemi jetu, atëhere vetë prokuroria që do të ketë ka përcyrë atë handicapin e goditjes edhe në krahun e opozitës. Po i kërkon drejtësi simetri për me këtë logjikë? Jo simetri, për se ajo drejtësia është kompleksuar akoma nga presion. Pse bëhet presion drejtësi si mas të e? Këtë gjutë në Sali Berisha i thot gjyqtarës kriminele, i fletë si prokuror politik. Ndodhë kjo në një vend demokratik botës që shefi një politikan opozitar në të përdojnë të gjurë? Ne funksionin e drejtësis po e ledzojmë si një funksion para politik. Për e të mbaroj këte. Mirë, dakor. Po them dhe një herë që kjo është elementi i ri. Përsa i përket që mund qojë se po dalë një konkluzion politik, jo protestat, por drejtësia mund të lëkund pozitat dhe egziston një version që të ketë ndryshime brenda majorancës, sepse Rama nuk mund t'i shmanget kolaj akuzave se aji është aty, gjose nuk është vetë pjesë, aji pse është aty, si mund të ndodhin skandale, qarë runë, si thotë populli, qëfar ruhën, qëfar berësh ruhën, qëfar baktisht. Po, mbetet për duhetuar, mbetet për duhetuar që është ja e inceneratorve. Më tej pastaj, zhvillimet do jenë komplekse, sepse edhe protestat për çmimet do të kanalizohen, nuk do të jenë, se do ketë qartësi, nuk do jetë si kësaj radhe. Unë i qëndroj asaj që thash pak më parë që ata që i thrasin proteste, si do mos Berisha, nuk do guxoje që ti nxis njerëzit për dhunë. Për shumë arsye. Po dhe Meta, që nuk i dim pozicionin e tij, kështu që do ta mbajnë në nivelin e retorikës, edhe ata do presin me shkuën zgjedhje pa u cenu. Kjo është strategjia e tyre. Zgjedhje lokale. Të shkojnë zgjedhje lokale mundësisht pa u cenu. Pra është një garë me kohën, është garë me drejtësinë. Unë e kam këtë, nuk e kam opinion, e kam arsytim, mbështetur në shumë indicje, dhe ju jeni këtu, dhe në qëse do e bëni emisionin dhe në vjesht, ja ku në ake, dhe dhe është e knajsi që të balafaqojmi me opinionet tonë. Unë mendoj që po, unë me këtë qasë jam, mendoj që Zoti Berisha dhe Zoti Meta duan që da marin makinën e opozitës të mbajnë në pun dhe në aksion. E vetë pja mënyrë për të mbajtur nën kontrol dhe për të poseduar, është vetëm forma populiste dhe puna e opozitës në aksion opozitar. Në të kundërt ata do t'i japin mundësi pjesës oponenciale brëndave të vetës. Qëse ti nuk i jep gjë, Sander, unë jam i vjetër këto, më falë që të ndërpresë. Unë jam një nga bashkautoret e krijimit Lëvizjes Nanoik. Bashkë me Berishën. Një nga më të mëdhatë. E dyta, e para ka qenë... E armët kimike. E dyta ka qenë më Nanoik. Ama në vazhdimin e saj, dhe me thëmë, për disa jave, disa muaj, ajo shua, se njëzit në qëse ti i bëve protestin shumë të madhe, në qëse nuk ke trofe, me qa dojnë bashkë njëzit? Protesta e udhequra nga sindikatat dhe shëqiria civile kanë gjithmonë sukses, sëpse ata kërkojnë një gjë, dy gjëra. Opozita që kërkon? Opozita kërkon pushtet, po pushtet me protesta s'ka marrë kush. Në të kërkoj të drejta politike. Jemë të kërkoj një reform. Kërkoj një reform. Zgjedhore të mirë. Reform po, ku da gjenë. Kërkoj reformë për shkon komision. Në shesh? Del për të rëzuar qeverinë, si që pretendon Berisha, si që doli Basha në gjithë. Në 10 herë, edhe Molotov u përdorë. Edhe u përdorë, dhe nuk ke rezultat, përstaj përfundon kështë të një uve.
Problemi është që çfarë do bëjnë ta? Do tentojnë të rrezojnë qeverinë, do ketë mosbindje civile, do e çojnë situatën në të pakontrollueshme, do në situatën do e çojnë në kushte kaosi, që ta mos e kontrollojë qeveria derisa të rrezohet qeveria. A mund ta përballojmë në këtë situatë politike? Apo akoma s'ka përfunduar gjatë krizës? Ta themi këtë gjë. Apo s'ka përfunduar akoma dhe lufta brenda llojit primari, domethënë kush do të ketë. Nuk besoj se lufta brenda llojit të kondicionon këtë sepse një pjesë e lojës, jo, padyshim që jo, sepse nëse ti nuk e bën tristi nëpërmjet protestave dhe kësaj rruge, ai tjetri mund të rritet gradualisht nëpërmjet veprimit politik, jo nëpërmjet populizmit. Pjesa tjetër e Partisë Demokratike. Padyshim. Se e kondicionon, mendoj unë, por pa se shoh se sa mbështetje ka pjesa tjetër, po ideja është që ta nuk e kanë të drejtë morale për të bërë këtë. Nuk e kanë të drejtë morale Berisha dhe Meta për të kërkuar rrëzimin e qeverisë pa votë. Sepse ne e dim, ata kanë qenë në pushtet. Por nevoja e njerëzve, pakënaqësia në rritje, dhe jo vetëm për shkak të qeverisë, për shkak të rritje globale të çmimeve, për shkak të krizës globale, mund të çojë që tentativa e opozitës të ketë dëgjus, mund bëjnë një vetëm një stjerë, se futë një element i cili është shumë e rëndësishëm në gjithë skenarën e zhvillimit, që është kriza globale. Këtu është një zakon Shqipëri që e trajtojnë Shqipërinë si ishu. Bile dhe ka një qëllim që mbërëm e këtë të voglat tona. Ne nuk jemi ishu. Vetë çmimet nga tregojnë që si jemi ishu. Se po të ishim ishu... Në qovë se gjithë Evropa, për e thëmë dhe njerë, dhe bota, dhe perëndimi, ngrihen kundër çmimeve që janë rritur për shkak të sankcioneve dhe të luftës, sigurisht që Shqipëria do ngrihet më keq se gjitha, se ne gjithmonë e bëjmë atë që bëjnë tjerë, por gjithmonë versionin më të keq. Por në qoftë se gjithë perëndimi, bashkë me qytetarët e tyre, do ta stopojnë pak a shumë, do t'i stopojnë efektet dhe do të investojnë një vetdije, sepse këtu është një gjë, se e tha, këtu po diskutojnë në Itali këtë temë. Në Itali është inflacionit 8.7%, kriza ka godit shtresat tëra, por partit edhe populistit nuk përdorin të gjuhën, nuk kanë përdorin të gjuhën, sepse prevalon ideja që kjo është kolateral i një luftë që dhe i sankcioneve që ne ishim detyruar të vendosim për të prerë burimet e luftës Rusis, është një, si thua, është një... Kjo është në teori, në praktikë preç... Jo, po njerëzit nuk janë, njerëzit janë qytetarë botës, ka protesta në gjithë Evropën, nuk po flasë për Amerikën Latinë. Po shikoj, protesta deri tani ke pas, Maqedoni që i nxit Putini... Jo, në gjithë Evropën, nga Spanja, Hollandë, në Itali, në Francë... Jo partit politike. Partia protesta, grupeve të interesit, po pse partia politike jona do të ndaloj rritjen e çmimeve? Këtu te ne, çdo gjë partiake, jo politike, se politika është gjithë botën, këtu te ne çdo gjë është partiake. Këtu çdo aksion kontrollohet nga partitë. Jo, se njerëzit vetëm formacionet e organizuara, këtu s'ka sindikata asgjë. Ti mund të premtosh formacionet e organizuara, ku njerëzit mund të bëjnë taksës qarkullimit. Për shembë, për karburantë. Një, ishi kërkesat. E ka propozu qeveria opozita me kojo, për thonë nuk ke marshti, do të veprosh. Në rishpërndajen e të ardhurave shtesë që ke mbledhur nga rritja çmimit karburantit. Ke mbledhur më shumë para, sepse ke taksuar TVSH për një çmim më të lartë. Do t'jesh transparent që këto parati mos i merë si kur t'i fali dikush, të i ka pagu populli, o do t'ja japësh pensionistëve, o rrobtarëve, o tjere, të kajnë, si që bëjnë tërë botën. Por për te i kësaj, pjesën njërëzit së janë të marrë, nuk mund të premtoj e kush që në qësë të qmimi i bareles është bëhë 200 dolarë. Jo, ne flasim, asë kush nuk e mendon këtë që thua t'i preç, kur është kur gjenë në kushtet e mungesës bukës. Pavarësisht se kush e ka fajin, që ose njerëzit do gjenden në mungesa, jam dakord me që janë paralajmëruar, se ne thamë në temi të anishmimi naftës, por mund të vi momenti si është paralajmëruar në përëndim që nafta do mungoj,
që energia do mungoj. S'është, nuk e shasim. Madje ky është një element se ne energjin ende kemi në të njëjtën kohë. Si se kemi. Ndërkohë që në Evropë është rritur energia në mënyrë të... A do ketë malë, do ketë malë. Janë dhe elementet tjerë që nuk i marim të rrgjesë. Që t'jemi se përndaj këtu, që ndonë konstituim? Kush është Saliu, kush është Diliri dhe që alternative kanë? Njësit do thonë ne, na i ka fajnë qeveria dhe aty do të dojtojnë. Ashtu është qeveria është problemi. Ja, po njerëzit nuk janë irracional në atë shkallë, sepse për bukën është tjetër gjë. Ti shiko. Ajo parti që do të drejtoj, do duhet ketë një projekt? Për pa tjetër se për projekt aty. Aty ka nevoj vetëm për një vëshëllim që të organizohet dhe dalin. Nuk ka nevoj për projekt, për njerëzit kanë... Për nesër, kushin të shmimet? Ose s'kanë... Regulohen shmimet? Nuk kanë mjetët, nuk kanë malin, nuk kanë ato shportën, do themi. A është besueshme, a është mjaftueshme për njerëzit sot? Uroj që kjo të mos ndodhë, se ne po marrim një skenar shumë keq. Po një skenar të cilin e kanë paralajmëruar Forbes, e kanë paralajmëruar Bloomberg, e kanë paralajmëruar qeveritë perëndimore, që ne mund gjendemi përballë mungesave, duhet të kursejmë, po merë, po krijojë rezerva për të kaluar dimrin, sepse parashikohet dimri shumë i keq. Dhe Forbes parashikonte Bashë Bloomberg, një 2023 që të më kejtë se 2022 ekonomikisht. Pra, kur flasin për të kushte, këto gjëra janë që, këto gjëra shkaktojnë, dhe ata prapë përsi këtyre po referohen, kur thonin që do ketë razira në Europë, kryesisht. Dhe po të shikoni euro në që ka rënë, dhe po betë me dobet se dolarit. Europa është më shumë e prekur se sa Shqipëria, Shqipëria është pak e prekur, dhe duke qenë Europa e prekur, dhe duke qenë ne periferi e Europës, pasohet e para vinë të periferi e Europës dhe më të varfën të Europës. Për ne këtu ka një përmën që pak media, ka disa, i vendosin dhe zhvillimit tonat voglën në kontekstin e malë. Nuk fëtitin. Për shumë, po të shikosh, po merën masa dhe Shqipëria, po dhe Evropa, dal nga dal, po marën masa për ta frenu rritin e çmimit të karburantë. Ka pas një rënje relative. Po kërkojnë për shumë Italia, po kërkojnë burime alternative dhe ka siguruar rrëth 80% të burime alternative për energji, se punojnë qeveritësit. Por kjo merkosh, këputja e plot nga vartësia ndaj Rusis, merkohën e vetë, por janë duke punu dhe janë edhe në komunikim vazhdushëm me qytetarë për t'i sqaru. Këtu të këne, për mendimin tim, duhet dhe mendje shumë e madhe për artikujt e shportës, se ata e kriojnë problemin, buka që thatë ju, këto ushqimet bazë, dhe energjia elektrike. Ne të lutemi që moti të tjetë aleat me ne, dheri sa tjetë e mundu, sepse ne kemi përfitu nga kjo, ne praktikishtë, do të themi të vërtetë, ne shesim energjin aktualisht më lirë se sa vendet tjerë, ndërkohë kemi naftën më shtrejtë, sepse ne kemi edhe ato sistemin e taksave, dhe aty mundet të hiqet. Taksa qarkullimit mund të hiqet për një periud X për të letësuar qmimin. Janë 280.000 lek, nuk janë pak për të jasbritur me njëherë. Përveç krizës ekonomike, edhe e kam edhe për 20 minutë të tjerë, përveç krizës ekonomike janë edhe disa kauza që i kanë ngritur opozita, inceneratorët edhe ato skandalet më të reja, ndoshta dhe qëllimisht të thanë vetëm pak për para protestës, sa do t'i shërbej kjo, edhe dy liderve që janë rikëtyre, Berishës dhe Metës. Po mendoj që opozita e kryesuar nga Zoti Berisha dhe Zoti Meta, e kanë në epicendrë të agendës së tyre, hedhjen edhe të mëtejshmë të faktve në publik të aferës e inceneratorve. Dhe madje e thade Zoti Zogaj me të drejt, që pritëshmëria për ndëshkimin e pjesës së shumicës qeverisë se prej kësaj afere është dhe po rritet edhe më lartë. Fakti që po e mba në fokus opozita, hedhë faktet të cilat mund të mos jenë aq të, mund të jenë edhe të egzageruara, nga na tjetër, pa përgatitja e shumicës politike dhe qeverisë për të përbaluar me një përbalje faktologjike, çdo akuz dhe denoncim që bën opozita, është më shumë një disavantazh. Është kjo arsye pse edhe qarkullon në mediume së fundi, rënja e popularitetit prej kësaj gjëje. Është goditur në imazhin e vetë në mënyrën më të fortë të mundshme shumica qeverisë prej aferës inceneratorëve. Ky është një proces që tashmë nuk ndërpritet dot politikisht. Dhe një ndër arsyet pse
mund ta dëmtoj këtë si proces dhe në mënyrë konkrete edhe për dëmtuar dhe vetë sistemin e drejtësisë është futur tashmë në proces dhe këtu e kam fjalën për institucionin më të ri që është SPAK-u, është konteksti i politizimit që po merr. Një nga dëmet më të mëdha që mund i bëhet drejtësisë është kur e fut atë në furrën e politizimit. Dhe sot tashmë kjo ofertë po futet në furrën e politizimit. Po ta shikosh, jo vetëm LSI-a, PD-ja, protesta e tjerë është në epiqendër. Mediumet e kanë në epiqendër të vëmendjes aferën. Dhe kjo është një aferë tronditse për nga mënyra se si është administruar me pap, madje është grabitur në mënyrë më të papërgjeshme buxheti publik. Dhe çdo zbardhje në një kontekst paraelektoral e kësaj agjende e dëmton atë si proces dhe kuptohet nxjerr përfitimet tek aktorët politik, ata që e kanë protagonizmin e denoncimit. Në rastin konkret tek dy protagonistët e opozitarizmit, zotit Berisha dhe zotit Meta. Ata po e shfrytëzojnë më shumë këtë gjë dhe do duket që do ta shfrytëzojnë pashmangshmërisht. Ndoshta si pikën më të fortë që kanë në këtë moment. Kam një tjetër hapësirë publicitare dhe rikthehem për pjesën e tretë. Jam në hapsirën e fundit të publikisht për sonte, zotë Nestori. Atëherë, tani, duke si kur për bët temi betej opozit maxharans për çështjen e korrupsionit, por mua nuk më duket të tillë. Mua më duket si një loj dhe që vetë pjesa e opozitës është trëmbur nga kjo. Dhe fakti është që luan me deklarata, me gjysën vërteta, me elementet cilat më tepër mund të hedhin shumë një perde se sa realisht hapin diapazon dhe krijojnë panoramë të asaj çfarë ndodh qartësisht. Dhe mendoj që realisht çështja e opozitës sot me dhe mënyra se si po e bën ajo është nga që nuk ka alternativë, nuk ka e kupton dhe vetë, domethënë që ka një boshllëk në sensin e asaj që mund të quhet besueshmëri. Për më tepër kur nuk mund ta luaj dhe të plot çështjen e luftës kundër korrupsionit, me një lider i cila ka një akuzë shumë të madhe që për korrupsion është shpallur dhe nën grada, dhe kjo e bën atë një kundërshtar shumë të madh të reformës në drejtësi. Me një tjetër që gjithashtu nuk ka fort mirë marrëdhëniet me, le të themi, me ambasadën amerikane. Ta heqim atë, domon duke u fokusuar vetëm ke kjo pjesë. Atëherë unë shikoj që realisht agenda e tyre ka qenë pikërisht kjo tensionimi situatës dhe përdorimi i çdo lloj kauze, çështje, argumenti, madje nuk ka argument, që të shmangi argumentet për të krijuar një situatë e cila në vetvete do t'i shërbente se. Shikoni, kemi paralelizmin, domethënë sa u bën një protestë, patën ca ngjarje në televizor me protestat apo rebelimin në asaj që ndodhi në Sri Lanka dhe më njëherë filluan të ngjizen vetvete idera që duhet ja kështu duhet të rrëzuar Rama. Kjo tregon që kjo opozit nuk ka alternativë tjetër sepse është nuk ka besim se mund ta mundi me vot këtë maxhorancë. Dhe këtë e shikon si mënyrë të vetme. Dhe ky është problemi i madh. Qofse e marim në kuadrin e asaj çfarë ndodhi atje, s'pari nuk shkon paralelizmi. Kemi të bëjmë një vend si Shqipëria që është në Europë dhe që do t'i parafrohet standardeve demokratike perëndimore që bazohet mbi vot dhe jo me shembuj nga Azia e Përtej. Por së dyti, po ta marrë Sri Lanka çka ka ndodhur atje, është fakti, do më dhënë, si kur Berisha dikur të kishtë fituar 97-ën, ta poshte rebelime dhe të vazhdojnë të pushtetin e vetë, duke shtuar zulumin dhe gjithë shka tjetër. Është e njëtë situatë. Pra nuk shkon kjo lloj paralelizmi. Pra është vjen nga një luftë civile, ku pushteti është bërë më makut, korupcioni ka ndjekur rrugën e vetë, shtypja ka qenë, ka vijuar tjetë me e madhe, dhe nuk shkojnë me njëra tjetër. Një skenari pa imagjinushëm për... Tjetër gjë, unë shikoj, më bëri për shtypje diska tjetër. Pati një takim të ambasadorës Kim me ambasadorin e Bashkimit Evropian. Dhe ishin tre element cilët ishin në diskutim. Ishte çështja e SPAK-ut, çështja e votës e migrantëve, dhe për herë të parë, më të rëgjë vëmëndjen, ishte çështja e gjykatës kushtetuese. Pra ishin e elementi shtuar. Kjo të regon që realisht
Kjo lloj opozite nuk di të bëj opozit. Kështu që forcimi i rolit gjykatës kushtetuese është pikërisht një vlerë e shtuar pikërisht për të impostuar ose për të vënë frenë një lloj abuzivizmi që mund të vijë nga një pushtet i cili ndihet superior ndaj një opozite që është komplet e çartalosur dhe gjë. Kështu që këto janë elementë cilët duke i parë me kujdes çfarë mund ndodhë, ka një tregushmëri të atyre se si mund ndodhë nëse. Pra, çështja është që edhe opozitarizmi dhe gjithçka tjetër duhet futen ca shina institucionale dhe jo ti lihet kaosit vetvetë. Është në gjendje opozita të dalë me një projekt të vetën? Krahas asaj se ç'mund të ndodhë me diskutojmë. A hiqet protestat apo zemërimi i popullit? A hiqet Edi Rama me zgjedhje? Kjo është një nga pyetjet që ne se kemi bërë akoma. Varet edhe shkohet në zgjedhje. Varet si shkohet në zgjedhje. Po pra, a mund ndodhë me zgjedhje? Një njëri që korrupton edhe votuesit. Edhe vështirta e që ndodhë. Edhe opozitë probleme. Edhe komisioner, një njëri që korrupton gjithçka, bën para dhe korrupton gjithçka. Po, ndryshme pse nuk hiqet me zgjedhje. Sepse ne kemi për shkak të pafuqisë së dy liderëve. Ne nuk kemi një autokraci. Jo, se nuk ka evolucion. E kanë përmbushur ciklin e tyre. A bile ka i për shkak të kushteve me të cilat shkohet në zgjedhje? Ne nuk kemi vetëm një autokraci këtu që për shkak të kontrollit të gjithë pushteteve nuk mund të kundërshtohet. Jo, ne kemi një autokraci që për te i kësaj, shkon në korupcion në gjithë faktorve që ndikojnë në mbajtje në pushtet. Dhe korupton edhe votusin, korupton edhe komisioneri që duhet të numërojë votat, korupton gjithë kënd, ka shumë paran për duar dhe korupton. Dhe ky korruptim i përgjithshëm e bën këtë akoma më të fort dhe akoma më të pamundur mundësin që të ikim e zgjedhje. Shumë e vështirë të njerë të ikim e zgjedhje. A ishte mundur që Berisha t'ikte me zgjedhje 97-ën për shkak? 96-ën, 97-ën? Besoj që jo. Sepse Berisha kishte krijuar një sistem ekonomiko-politik të kontrolluar nga ai personal me piramidat këtej dhe me çdo element shtetit të në kontrollin e tij personal, jo të partisë, personal. Pra, ne kemi një situatë pothuajse të ngjashme këtu, të një korrupsioni shpëndar, i cili e mbron veten aq mirë sa nuk ka mundësi të largohet me zgjedhje. Nuk qëndron analogji. Kjo është e bëre sigurisht Shqipëria 2022 dhe 96 sa ndon. Kjo është shumë. Ne kemi tani një situatë. Kjo është e gabuar. Kemi një situatë. Ka disa institucione që para njerëve në zgjedhjen është njësoj. Në zgjedhjen e fundit, më fal, në zgjedhjen e fundit. Pamë dashur njësoj. Më fal, në zgjedhjen e fundit për 7 mandate që dihet pse, sepse për 7 mandate, ai mandate sa i duheshin, sa ishte deklaruar muri. Po jam e ishte për ai nuk është Berisha më që thotë ai të merrin ju se i mbajmë ne. A nuk është Berisha, ai mori ai sa i duhet. Opozita që nuk u fituan zgjedhjet. Studioi, e pa e bëri sondoi elektoratin, e kuptoi sa i duheshin dhe i ka. Dhe ne shohim që nuk ekziston. Nuk ekziston mundësia për ta hequr. Ne shohim se si kjo është tezë e doktorit, në fakt. Ka lidhje me tezën e doktorit. Ne ta hequr edhe me një opozit fort. Jo, jo, ja. Ka doktorit. Në çështë tezë e doktorit që Rama është doktori 96. Ka marr doktorin e doktorit. Mos e mbash fare. Ka tezën e doktorit. Sot e gjej nga. Çfarë ka thënë doktori? Çfarë ka thënë këtë javë ka thënë? Çfarë ka thënë? Këtë që po thua ti. Së di këtë. Po duhet. Ne ka thënë shpreh mish. Nuk më intereson. Ne pra un po them se ai është. Un kam politikan, un po them se po them që s'ka rëndsi. Nuk ka tezë doktorit të tillë. Un po them që një njeri që ka pushtetin dhe ka krijuar sistem të ngjashëm me Berishën e 97-s, 96-s, siç ka thënë doktori, me i thua ti që ka thënë doktori, që ai ka thënë që ai ka pushtetet e mia 96-s, në është pa mund të ikim me zgjedhje. Berisha e kishte firmën tyre medale, sepse ato ishin ato që pasuruan më shpejt në atë kohë. Ky e ka me një grup biznesmenësh të emëruar nga ai, të cilët kontrollojnë gjithçka. Dhe kjo është sistemi i kapur nga gjithë anët. Edhe me një opozit. Dhe dukemi të gjithë të pasurit. Janë me Edi Ramën, në nreshtin Edi Ramës, që i shërbejnë Edi Ramës, çdo institucion i shërbejnë Edi Ramës, dhe da në themi, hajde ta mund, si do mundet. Edhe me një opozit të mirë, edhe me një opozit. Në zgjedhje shqiptare kam pësuar sfidat më dha. Edhe me një opozit të mirë, nuk sigurojnë... Rotacioni të këne nuk është se ishi penguar në njërë. Rotacioni të këne në rastin konkret, është penguar për shkak, nuk është reziku më të shumica, është te papërgatitja e opozitës. E opozitës që ka përballë. Edhe një opozitë e mirë, nëse do bashkohen gjithë pjesa e opozitës. Elbasanit, edhe me një projekt të mirë. Rasti i Elbasanit, unë këtu po pyetje e ngrita. Rasti i Elbasanit tregon se këtu kemi të bëjmë me këtë që tham. Krimi
pushteti ekonomik dhe drejtësia bashkë me policinë të bashkuar për të shërbyer Edi Ramës. Të bashkuar në shërbim të njëri tjetrit. Policia i shërbente bandës kriminale që po blinde vota për tavolinë të ballë. Drejtësia fshiq tek gjurmët. E qartë. Drejtori i policisë thoshte nuk ka as më gënjente publikisht. Prokurori që gënjeu publikisht është antari spakut. Kjo tregon një ky sistem da, da, zbëtuar me, për pushtetin, dhe pro pushtetit. A mund rrëzohet ky sistem me zgjedhje? Kur ata i blen gjithë votat aty mbaroi. Si rrëzohet? Si do rrëzohet? Po pra, kjo është pyetja që ky sistem nuk rrëzohet me zgjedhje. Si rrëzohet? Ktu kemi shenjat e një regjimi të cilin nuk e rrëzon dot me zgjedhje. Pastaj mënyra se si rrëzohet. Morali atyre që duan të rrëzojnë është për të diskutuar. Por ky është një pushtet që nuk rrëzohet dot me zgjedhje. Është shumë vështirë. Po shumë e rëndësishme morali atyre që duan të rrëzojnë. Prandaj duhet një opozitë të shkojnë. Të krijojnë një moral të ri që pastaj të mund të justifikojnë diçka. Është utopia prapë ndon, ndaj duhet një opozitë re, opozitë në re. Duhet i thash, nuk thash duhet. Revolucion zgjedhje. Po themi edhe një gjë tjetër, sepse janë shumë është vërtetë ajo që kanë ndodhur se janë bërë zgjedhje në Shqipëri ka vite, edhe zgjedhjet e fundit, çdo pas zgjedhje ka shumë probleme. Tani është në modë më shumë shantajit me blerja, manipulimi, kryesisht blerja. E, raporti i OSB Odhirit i ka evidentuar me realizm për mendojon, gjithë problematike në zgjedhjeve të 2021-shit, përfshirë përdorimin e mjetëve të pushtetit, si që ishin bonuset për tërmetin, patronajgjisë, sistemi patronajgjisë është një nga gjërat më të rrezikshme për zgjedhje, sepse krijon rrethimin e zgjedhje, i rrethon zgjedhje. Gjitha këto qëndrojnë, por nuk duhet të jemi realistë, nuk të themi gjërat siç janë, kupton. Ka më shumë votues pse ajo. E tregojnë sondazhet, nuk them votimet, si ku ka dhe përqindje që shtohen. Sondazhet e kompanive të njohura që vënë loj kredibilitetin e tyre si biznes, që kanë zhvilluar edhe në prag zgjedhjeve 25 prillit, Noto në Itali, Klani ka zhvilluar një sondazh të vetin me Bloomberg në SBA. Tregojnë se ka më shumë votues Rama se sa opozita. Dhe ky është problemi tani opozitës. Pra Rama është më përpara, ka qenë, se tani nuk kam sondazh. Edhe këto që bëhen tani prapë nxjerrin, po tani është e përqarë opozita. Ktu hopi, dhe gjithmonë Rama ka qenë përpara me sondazhe, dhe kjo më shqetëson mua. I shton ai mandate, por është përpara. Ktu është tani detyra opozitës, që të jetë e re, që ta kapërcej do opozita. Ditën kur opozita të jetë me sondazhe përpara Ramës, ajo është dita e fitores. Akoma ka vite që nuk e shohin përpara PS-s, Partinë Demokratike me LSI-n. Pse? Folëm këtu. Njerëzit kanë interesa, por në mesatarën e vetë, populli gjykon drejt. Nuk shkon mas të vjetrës, nuk shkon mas asaj që është konsumu, nuk shkon mas asaj që propozit. E di që ka ndodhë në Shqipëri? Njerëzit e kanë parasysh. Kanë arën pushtet duke rëdhur në mënyrë simbolike murin e korupcione. Kam qenë dhe onë aty, kam vë dhe onë i dorë. 2005. E lanë 2013 me një murë më të lartë se sa e që rëdhur. Po njerëzit kujtesën e themi e kanë kujtesën e shkurtër, po nuk e kanë kaq shkurtër. Pra duhet një opozitë e re, dhe më thënë, me njerëz të rinj, me program të ri, me frymë të re, me demokraci të brendshme, me propozim të ri, që njerëzit ta shohin me simpati, të jetë e pëlqyeshme jo vetëm për anëtarët dhe militantët, por edhe për elektoratin gri. Bile të jetë e pëlqyeshme, di kur fiton opozita? Kur është e pëlqyeshme edhe për ata që se votojnë. Pra tjetë e përqyshme dhe për kundrështarën, pa marrë zisa e si e botën. Por nuk e trembë. Tjetë e vlerësushme. Pra, du të them këtë gjëgjë. Sfida është kjo, që një opozitë e re. Dhe unë besoj se ajo pjesa e re, opozita e re, nuk ka ko që të rritet si një alternativë fituse. Por ka ko për, si më dhe, për të shfaqur për para në skenën politike, si një risi dhe si një shpresë se rotacioni do vi. Unë mendoj që në zgjedhjet e ardhshme kur flet nuk do ketë fitues një parti. Mbajeni mend këtë. Jam në minutat e fundit, do jetë në gjendje apo doja në shtator të vi me një projekt?
më shumë se sa me protesta? Jo, po doja ka ende agenda në saj brëndshme, përgjidhur dhe shumë, shumë larkë. E vetë me mundësi për të zbutur humbjen, është një lloj bashkëpunimi me LSI-n për zgjedhjet lokale, kaq. Çipa? Të njëjti mendim kam edhe unë. Është ende me probleme serioze, sidomos pas zgjidhjeve të problemin juridik, sepse është një problem që mund të ripërsëritet nëse megjithëse ajo do të zgjidhet pa shmangshmërisë tani. Por ka një gjë që bashkimi i LSI-s me PD-n, pamarsisht se në ç'nivele drejtimi dhe me këtë do të përfaqësohet, është procesi pa kthyshëm, është duket evident. Megjithatë do presim se ç'do të shohim në shtator. Falenderoj shumë. Bashkimi i PD-s me LSI-n. Emision këtu, Brahim Llari, apo nuk di gjë. Ai di diçka. Ai na kundështoi neve, që po thoshim këtë gjë. Do të vendos, nuk kundështoi, preferoi të jepte rrugë ose të vendosnin ajo çka do të ndodhte në forumet, edhe në forumet drejtuese të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Falenderoj shumë katër ftuarit e mi, ju falenderoj juve që na keni ndjekur.